Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Semi Jaupaj feston ditën e lindjes dhe urimin e parë ka marrë nga një person mjaft i veçantë për të. Pikërisht shoqja e saj e ngushtë, moderatorja Bora Zemani. Në një postim në Insta Story Bora shkruan: "Gëzuar ditë lindje në shpirti im, edhe të kisha një motër të vërtet, nuk do ta doja më shumë se ty. 100 vite të bukura për të voglën time." Thank you.